14 marsi, dita e verës ka përkuar sot me një ditë pushimi, ndaj dhe nuk ishtë si të shkonte më mirë. Qyteti është zgjuar sot plot ngjyra. Atmosferës së festës i shtuar dhe dita e ngrohtë ku nuk kanë munguar dhe rrezet e diellit. Në qendër të qytetit të Durrësit, qytetarët janë gëzuar atmosferës festive, duke kaluar minuta të gëzueshme në shoqërinë e të afërmve dhe miqve. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit bashkia vendosi të shtojë qytetit një dekor festash mjaft festiv, plot ngjyra. Qytetarët janë munduar që të fokusojnë në foto kujtimesh këto momente të gëzueshme, me gatime të veçanta që shoqërojnë këtë ditë dhe mes natyrës është kaluar kjo ditë e parë e verë. Dita e verës simbolizon ardhjen e pranverës, ku ripërtërihet natyra, bimësia dhe i thuhet lam të mirë dimrit për këtë vit. Ndërkohë që qytetarët nuk kanë munguar të përcjellin dhe urimet e tyre për një verë sa më të mbarë. Ju urojmë të gjithë shqiptarëve gëzuar ditën e verës dhe kjo verë qoftë një verë e mbarë, e bardhë edhe larg të gjithë pandemisë. Gëzuar. Ju uroj të gjithëve një verë të mbarë, që të keni shumë mbarësi edhe të mbarojë edhe pandemia. Gëzuar ditën e verës.